Depresioni i buzëqeshjes, kur ju dukeni të lumtur por brenda ndjeni keq, simptomat dhe trajtimi. Ekziston një lloj depresioni i përkufizuar si atipik që quhet depresion i buzëqeshjes, ku personi vuan duke veshur një maskë që duket i lumtur në sytë të tjerëve, por në realitet është keq. Ekziston një lloj depresioni që nuk gjendet lehtësisht si depresioni klasik. Ai quhet depresion i buzëqeshjes, por termi teknik është depresioni atipik. Le të shohim së bashku se çfarë është, cilat janë simptomat dhe rreziqet kryesore dhe si mund ta trajtoni atë. Depresioni i buzëqeshjes, ata që vuajnë nga depresioni atipike në sy tanë mund të duken të lumtur dhe nuk kanë arsye që të ndjehen në depresion, por brenda vetes ai nuk është i lumtur. Vitet e fundit ky lloj depresioni është në rritje. Pritet të arrijë midis 15 e 40% të popullsisë dhe simptomat e para duken kur janë të rinj. Në praktik, ky lloj depresioni përbën veshjen e një maske që i bën të duken të lumtur në sytë të tjerëve, aktiv dhe normal, duke bërë që i smuri të përballojë me vështirësi gjendjen e tij. Simptomat e depresionit të buzëqeshjes. Njerëzit që vuajnë nga depresioni atipik ndjehen të pashpresë dhe priren të kenë shenja pozitive, për shembull kur personi merr njohje në punë ose përjeton përvoja të dobishme, të cilat nuk bëhen në asnjë kohë negative. Simptoma të tjera janë vështirësia në menaxhimin e kritikave dhe koha më e vështirë e ditës është në mbrëmje, kur ata vuajnë për të fjetur. Rreziqet e depresionit të buzëqeshjes. Këto momente të vazhdueshme pozitive dhe negative të humorit i bëjnë ata që të vuajnë nga mendimet vetvrasëse, prandaj rreziku është që të nënvlerësojnë simptomat e caktuara deri në pikën e moskthimit. Kush ndikon në depresionin e buzëqeshjes? Njerëzit më në rrezik janë ata që tentojnë të jetojnë me vështirësi momentet e turpshme dhe që mendojnë mbi situatat negative të përjetuara. Si të merreni me depresionin e buzëqeshjes? Të kuptosh se keni një problem është hapi i parë themelor drejt zgjidhjes së kësaj gjendje. Shpesh ata që vuajnë priren të mohojnë sepse analizon në mënyrë racionale jetën e tij dhe duke pasur parasysh se ai nuk ka asgjë për të joshur, përfundon duke nënvlerësuar atë që ai vërtet ndjen. Hapi i dytë është të mos e trajtosh ditën me racionalitet dhe të kuptosh problemin. Nga njëherë duhet shumë pak për të shliruar dhe për të hequr barën e depresionit. Meditim, sport dhe altruizëm. Meditimi dhe aktiviteti fizik mund të jenë një ndihmë e madhe duke ofruar përfitime jo vetëm në nivel fizik, por edhe në atë psikologjik. Kujdesi për njerëzit e tjerë gjithashtu mund të ndihmojë ata që vuajnë nga depresioni i buzëqeshjes, sepse lëvizja e vëmendjes nga vetja tek të tjerët na lejon të kuptojmë vërtet se çfarë është e rëndësishme dhe çfarë jo. Radio Lyro. Përfundime.
Thelbësore për të përballur me depresionin e buzëqeshjes është ndihma e një profesionisti i cili në radhë të parë ka për detyrë të kuptojë saktësisht nëse ky lloj depresioni atipik apo diçka tjetër. Kjo lejon që të filloni një trajtim adekuat dhe efektiv.